Kjo është gjendja e infrastrukturës në lagjen e kampit në Sanxhak të Kurbinit. Kjo zonë e cila ndodhet në periferi të qytetit të Laçit nuk ka asnjë ndryshim me ndonjë fshat të thellë malor. Rrugë të shkatruara, ura të zeza, inerte, mbetje të hedhura në pjesë të ndryshme të lagjes është panorama që serviret. Kjo situatë ka vështirësuar jetesën e banorëve, pasi në kohë me shi lëvizja është mjaft e vështirë, thonë banorët. Premtimet për ndërhyrje kanë qenë të vazhdueshme, por asgjë nuk ka ndryshuar për gjatë 30 viteve, tregojnë banorët. Kjo ka 56 vjet, nuk është vënë dorë asnjëherë në këtë rrugë. Pri këtu dej ke Fshati që nga 600 metra është pa ban. 600 metra rrugë dhe vuani? 100 metra. Pri aty dej ke lagja kampit. Kur ka rreshi shiu ka lëmë ujë. Komplet ujë është. Kuj mi thonë së përgjigje kush? Një lopat dhe sa shumë ta. Premtime kina pas, kanë qanë marë fondi për të bëndë, dhe asë dim gjanë që më patë vujë tabel këtu afer për zbatimin e projektit, asë sa marë kusht. Së levizet fare dhe da kuj bjenë shidim, një të moshtë të plat me ujë. Vjen një herë në fillim e marë në votën, në fond, a ka popull, a s'ka popull, për 4 vjetë nuk e njef kusht se ku ashtë. Asë fmit e vezhën, dim njët nuk ka lërë njët, më bëndë të gjë ujë. Asë se më li nuk mund të gjesh këtë venë, jo këtu më disë qytetit Laçit. Ashtë ka që vështirë sa nuk që nuk e mërë me mendë, sepse balda është më kam, nuk kemi frikë me dalë me pëkuc, me dalë në gjadë me më përmik. Ska arë kërkush, vetëm që popull i ka hullë gjavarë duha. Bashkeve për vinë me në kontribut popull dhe shikë i gjavarë. Du një lulishte, a du për te një lulishte për fëmijët, për kopshin e fëmijët, nuk kam fëmijët ku me dalë me losë. Vinë atë një mëjnë, nuk është puna vetëm për zgjedhët, o bura për zgjedhët dhe vinë a rëglëm, me la sëjtë. Këtu s'ka ujë, rruga nuk ashtru, thojnë do t'apim votë a njën e votë i tjedri, ne as i përgjirës në e përkush. Ma ke s'ka vish me shizme, kalem. Ujtë më shë pazarit, e ble me leke kështu rruga. Për jam mu djekë për të pakëtën, mu shtu rruga, ujti me ardhë. E pagu ujë, s'kena ujë. Në për kanale ashtu i di. Në fshatin Sanxhak të Kurbinit jetojnë rreth 1000 familje ku mungesa investimeve bazë po i përball me vështirësi të shumta.